Mirë mëgjën, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njojë me titujt në fajtjit e para të gazetave të përdiqme. Gazeta Panorama, si titujt indeksimi, nga pensioni social të ka i maksimal, sa rritën. Duke filluar nga data një prill, hy në fuqish të esa e re, e cila logaritet në 3.3% mi bazën e inflacionit, i arritja për shdo kategorië. Gjukata kushtetuese, presidenti nuk ka cënuar as një nem të kushtetutës ti i përmbahet neutralitetit. Zbardhet me vones vendimi i plot, kreu i shtetit të qëndroj mbi politikat partjake. Kërkesat e protestuesve tërhiqet qeveria pas bordit ngre task force për qmimet e shportës. Provimi lista me 331 mjekët që hynë në testin e specializimit. Krimi i para gjukatës, prokuroria fundos bab dhe bi, bashkëpunua në vrasje e kudret Saliajt. Halil Rama, gju e pasur bazuar në motive populore, si e vlerëson të dritëroj poezin e shefki Karadakut. Generalet për përgatisin terenin për ndërhyrje e ushtrisë sovjetike në Shqipëri, ditari i enverit për ushtrin, shënimet personalet e ishtë diktatorit, beqiri bënd të pun armiqësore në anën ushtarake, hitua punë antiparti në anën politiko-ideologike. Një opinion nga mentor Nazarko titullojt mësimet e protestës, apo si të fiket zjari. Nga visar zhiti, a i nuk ikën, do të qëndroj në Ukrajinë, është lufta për Europën. Nga pëllum nako, si ndikon pushteti në personalitetin e ati që ushtron, janë titujt e faqesë parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e parë si lë titujt protest e qmimeve. Edi Rama, mbrojmë qytetarët nga kriza. Kryeministri, të protestorës sot është pres për Putinin në këtë luft. Rritja qmimeve nuk ka lidhje me qeverinë. Kreminisi takon si për marsit, As një vend në rajon nuk ka biznes të vogël me taks zero. Protesta për rritje në qmimeve, afat fatë qeveris dhe rritë shtunën, studentët bashkojnë me tre kërkesat e tyre. Jemi të gjithë të solidarizuar me Ukrajinën, pareqesim kërkesat tona dhe rikthehemi. Nga fatos që qoli, bëto shkrimi o naftën, o energjin. Nga shpëtim Nazarko, zarko, që më në fund qeverisjes po i dhinë trut. Ishtë të përndjekurit, liste e re me emrat e 1500 përfituesve. Hapa që duhet ndjekur, ku duhet të dërzojët certifikata dhe prokura, Ministrije Finansave, që farë ndodhë nëse nuk plëtsoni në ko dokumentacionin e kërkuar për balja. Grida Duma humë për fundimisht gjyqin dhe i velijajt për shpifje. Vendimi, Sandrë Becis gjithët gjyqtari 8 kushtetues në vend të Fatmir Hoxhës që u shkarkua nga vetingu. Dita e njëzet e luftës, Zelenski, Ukraina duhet të pranoj që nuk do të antarsohet në NATO. Duka, rizgjidet për herë të gjashtë, për ko njërzit besojnë duhet të vazhdojmë të jemi me fituesit dokumentet, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranën, Shkodrën dhe Elbasanin janë titujt e faqes së partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujit 620 milion euro taksa shtesë deri në vitin 2026. Politika e re fiskale, ja si let janë shërbimet ku pritet të taksojnë qytetarët, duke filluar nga ato shëndetsore, arsimore, riktimi të atimeve fikse, ato mbi gjiro në bizneset e vogla, vendosje të vëshës mbi baneset e reja, si dhe pagesat për të ardhurat personale për të vetë punësuarit. Strategjene fiskale i qeverisë 2022-2026 synon të rist të ardhurat bugjetore me 1.1 miliard euro, duke pasuruar shtetin dhe varfëruar qytetarët. Nafta. Kominati balë qitë në zirë të 12.9 produkte të standarteve europiane. Flet doktor Vladimir Mici. Agencia nuk bën transparentës e nësasisë në, në zjerës e naftës. Qka duhet të hetohet nga strukture posashme antikorruptionë? Në uzinën e balshit prodhoheshin 12 nën produkte, nga vajguri avionve, a i për populatën, benzoli, benzina, gazoili për veturat dhe automjetet, gazi lëngshën, solarje shil dhe izi, koks nafte, vajra për makinat, për transformatorët e tjerë. Uzinë e balshit pradhon të edhe sëqufur me cilësi 99.99% -99 të pastër që përdorin industrinë kimike dhe sidomos të armatimeve. Nga hikmet zane, bëtojt opinioni, diktaturat lullizojnë kur i përkëdhelë populli. Nga kristajt në nushi, po gradeci, vendlimbja ime. Takim, Quqi, Borella, prioritet lufta kundër krimi dhe trafikjeve. shprehëm nga dishmërinë për mirëpritje në emigrantëve nga Ukraina. Kreu inspektoratit të lartë të drejtësis, Artur Metani. Mirë kuptojmë nga rkesën e magistratve, por nuk do tolerohet pa lishmëria dhe vonesat e pa justifikuara protestat, gendë zburimi, kur protestonin demokratët ishim popull huligan, kur ngrien kundër rritje së qmimit janë pro-rus si pas ramës. Politika e ditës, shefi politikës jashme të bashkimit e Europian Borel, nuk kemi datë për hapjën e negociatëve. Rama, i takon Komisionit e Europian të mbaj premtimet. Gjukat e kështetusis bardë vendimin arsjetuar për presidentin, nuk është sënuar asnjë normë, Zgjidhet antari 7 e i gjukatës kushtetuese. Studentët i bashkojnë revoltës, kim me meti, protestat në Shqipëri, betej e prënarve të shtetit kundër hajdudve të ti për shtetarë të pandëshkushum. Oligarkët pasurohen, si pas bursës nafta duhet të shitej 165 lek litri. Dosje, Ismet Bellova, mjeshtri i madhë rëfend trasmetimin e parë në vitin 1950, në ndeshje në partizani vlaznia. I madhë i Anton Mazreku më dha mikrofonin në dorë që kur isha në zënës. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi, ja ashtat këshillat kryesore për të zgjatur jetën. Vezaj, jëmbron nga infarkti, në pikësja i gjakut dhe perdja e syve. Doktor Adriatik Matelli, si duhet të mbaj kontakt administratat atimore me të paguesit për nevojat e biznesit? Abaz Gogjej, shkronjët e alfabetit ton janë larë me gjak patriotësh. 78 djetori brigadës e shtatë sulmuese, të mbuluar me heroizm dhe lavdi, janë titujt e faqës e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala në faqën e partë titujt rritja e qmimeve. Protestuosit ultimatum me njimë bëdhjet kërkesa. Rama ju kujton Putinin. Në ditën e shtatë të të bimit para kryeministris, protestuosit kanë dalë me njimë bëdhjet kërkesa të qarta për të ndërhyrë qeveria, duke i lëna fatë dhe shtunën. Shumit e kërkesave të parashtruara janë të karakterit ekonomik, nërsa pikat e tjera lidhe me kontroli në sektorin e hidrokarbureve. Rama, këto protesta nuk i realizon dhe do të as kremlini vetë. Konferenës e përbashkët, Bashkimi Europian i kthejnë në telenovel negociatat me Shqiprin. Përfajsu i lartë i Bashkimit Europian, Josef Borrell ishte djenë në Tiran, ku pati një takime kryministrin Edi Rama. A ju shpresë se Shqipria i ka plotësuar kushtet për hapje në negociatave, por ende nuk ka një datë. Një analiz nga Frokçupin, ban titullin Fati i Partisë Demokratike, varet në Ukrajinë. Vendimi arsëtuar, me ta shkeli pakës kushtetutën për papasoja. Profil, Elvira Nabiullina, krye bankjerja e Putin që mblodhi parate luftës. Ekonomi, krizat më të mëdhatë naftës në 50 vitet e fundit, apo shkojë drejt një maksimumi historik, shkruan Adrian Civici në faqet e gazetës Fjalla. Gazeta Dita, që me titullin Kapitalistë të tanë të ndershëm, të ndershëm është në thonjë zë, në titullin e kse analize nga Viktor Malej. E majta që mungon dhe pabarazia e lahtarshme midis një pakicë të privilegjuar, harbute dhe grabicë dhe shumicës e qytetarve që jetoj në zgrip. Fakti që si pas të dënave të bankës bëtrore, 57% e shqiptarve ndodhen jashtë vendit dhe 50% e atyre që jetoj në Shqipri duan të ikin jashtë, është regusimi i mirë se ne nuk jetoj më në demokraci, por në një kapitalizm të pashvilluar dhe mbi të gjitha të padrejt. drejt. Rëfimi Bujar Hoxhës, si dhe kushe thuri skenarin e 2 prilit 1991 në Shkoder, kush ishte agenti sigurimi Skifteri, roli të paraktivi Pjetër Arnori, alis Pahiz dhe Azem Hajdarit në njarja dhe farsa gjyqësore që u zhvillua më vonë. Ditlinja Fajik Konizës, Hirsi, Ja i shkrova unë, po kush do t'i ledzoj? Shkrimi i profetik i Kizinger, Ukraina ur lidhse mes Natos dhe Rusis. Qytetare nderi, një vlerësim për behon, gruan që priti ardhje në jetë të disa brezave. Matura shtetrore, provimi gjuhës gjusë huaj, disa udhëzime për maturantët, testimi, janë tituj të faqës e partë të gazetës Dita. Gazeta Sotë, Gjukata kushtetusës bardhë vendimin. Presidenti e të proj me ndërhyrjen të selia e frimës të rejtë demokratike, por nuk bëri shkelje, i japë se nuk e shkarkuam i lirë metën. Socialistët të vendosur për president pa konsensus, kreuri i shtetit nuk do tjetë rrugaqë si i lirë meta. Gati për luft, NATO të regonë dhëmbët ndaj Rusisë, 100.000 ushtarë për balë kërcënimeve të Putin, raketa patriot në Poloni dhe Slovaki. Bashkimi Europian kërcënon Serbin me pasoja të rënda, nëse vazhdon të mbështesë Rusin. Yang Jeqi, ku shështë kinezi që ka në dorë fatet e botës, ja lidhjet e ti me familjen Bush. Putin dhe roli emirateve të bashkuara arabe, pas luftës që shejkët, si do të ndrojnë Dubai në një qëndrë të madhe për parate oligargëve. 14 vite nga Gërdeci. Frok Qupi akuzon familje në Berisha si përgjejse të kësaj tragedie. Ishë kreministi i japë logari para drejtsis. Strukture posashme antikorupcion të veproj. Dritan Demiraj, Putin është në halë të madhë. Plani i ti për të destabilizuar Balkanin, misioni pa mundur. Ja shfarpëndod në luftën Rusi-Ukrajinë. Bashkim e Europian i shqetsuar nga dikimet ruse në Balkan, Borel zbarkon në Tiran, Shqipria alate e besushme që meriton të hyjë në bashkimin e Europian. Kriza në partin demokratike, Basha ju kërkon deputetve një javë ko për të marrë vendim, ja ligjvën si që po negociojnë me grupin e Berishës. Qmimi naftës në stratosferë, grupet e interesit kërkojnë heqen e taksave dhe koncensioneve, bordi i dështuar dhe qmimet abuzive komend dhe analiz, nga Mark Gjoka vjen shkrimi plakja e këngës popullore qytetare, nga paneli bardhi, non grata dhe mis partia, shpalur nga aleati strategjik, ka gjon bruqi, ndjek situatë në Ukrajin dhe mendoj për vendin tim, janë tituj të faqës e partë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqën e parë titujt, humbje e fshete lëvizje socialiste për integrim në zgjedhjet e 6 marsit pse flitet për dorëheqje të kryemadhit dhe si po e defaktorizon Berisha partinë e Ilir Metës. Kina po izolon miliona banor. Sa të rrezikuar jemi nga një rishpërtim tjetër i Covid-19. Rama ja thot në sy Borelit, mos integrimi i Shqipërisë premtimi i pambajtur nga Bashkimi Evropian. Ujku Alban Regja nga shpallja në kërkim nga policia për akte dhune në kryet të protestuesve. Të shtunën do të ngrem qadrat në bulevard. La bashortin me dy fëmijit e mitur për të dashurin. 23 vjeqarja nga pogradeci, mora atë që desha, nuk duhet ja di asë për fëmijit dhe asë për nënën. Diskutimi e kurani sajt në mledhjën e byros, shokuen verë, Ja po e lezoj unë platformën e sigurimit që ka driju adha sovjetikve me emrat e agenturës. Nga me robazit vjen shkrimi faktet të gjithë berishët që nuk undëshkuan për gërdesin. Shpëtim Nazarko, shqyqyrë që më në fund qeverisjes po i vinë trut. Nga frokë qupi, 32 votuësit e gërdesit dhe tempulli. Antena brenda familjes, muli entuziast me kundër përgjigje në Putinit për non grata, janë titujt e faqës së partë të gazetës tema. Gazeta Panorama Sport në faqën e partë titujt, mandati i gjasht në Federatën e Shqiptare të Futbolit, futbolin në duktaturë. Nuk ka surpriza në asamble, rizgjidhet Armand Duka, edhe pse është pezulluar nga gjukata. Reagon kandidati Shako Hoxha, këto zgjedhje nuk do të legitimohen. Bërderiq në orbitën e partizanit, Gjermani, Kunj, Alban Gjaferit, Donte të Kursente, Zmiani, Koha për të rinjë Shkodran, ja qëfa nuk shkoj me trajnjerin. Ekskluzive, Devoli, Dinamo ga boj me italianin, ja biseda me drejtuesit. Bashkia, Kuksi, aksionet dali në shqytje për 65 milion lekë. Skëndërbeo, dita e pare gegës në korqë, alarm për mensa. Rëthejet shej, harova misht për tiranën, trenjeri bardhe blu, mendoj 24 orë për ekipin, ju të regojnë neshjen më të sikletshme. Braziliani bëllisit, fasule dhe suflake, biringueta, jeta ime në balç. Oferta për yullin kuqezi, Milani e ka seriosisht, 10 milion për aslanin. Atletico që djajt në ferë, digjet edhe Ajaxi, pas mesit i ikën dhe Cristiano Ronaldo, Juve Vija Real, Vlahovic për rekord, Allegri, kjo finalja e madhe. El Clasico, Benzema rezikon shumë, Busquets, pa frik në Madrid. Gjermani, gjuri levës fut në angthë Bayernin, kam shumë dhimbje, janë tituj të faqës të partë të gazetës Panorama Sport. Gazeta Panorama në faqen e partitit indeksimi nga pensioni social të ka i maksimal, sa rritën. Duke filluar nga data një prill, hy në fuqish të e re, e sila logaritet në 3.3% bi bazën e inflacionit, ja rritja për shdo kategori. Gjukata kushtetuse, presidentin nuk atësënuar as një nen të kushtetutës, ti përmbahet neutralitetit zbardhet me vones vendimi i plot, kreu i shtetit të qëndroj mi politikat partjake. Kërkesat e protestuesve, tërhiqet qeveria, pas bordit ngre task force për shmimet e shportës. Provimi, lista me 331 mjekët që hynë në testin e specializimit. Krimi para gjukatës, prokuroria fundosë Bab dhe BI, bashkëpunuan në vrasje në kudret Saliajt. Generalet për përgatisim terenin për ndërjyre në ushtrisë sovjetike në Shqipri, ditarje në verit për ushtrin, shënimet personalet e ishtë diktatorit, beqiri bënd të punë armixore në anën ushtarake, hitua punë antiparti në anën politiko-ideologike. Halil Rama gjue pasur bazuar në motive populore, si e vlerëson të driteroi poezinë e shefki Karadakut. Një opinion nga mentor Nazarko mba titullin Mësimet e protestës apo si të fikët zjari. Ka visar zhiti, a i nuk ikën, do të qëndrojnë në Ukrajin, është lufta për Europën. Ka pëllum nako, si ndikon për shteti në personalitetin e ati që ushtronë. Janë tituj të faqës të partë të gazetës Panorama dhe kemi lezu kështu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetave që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftojnë në numërin të telefoni 0522-302-53 për të sijë këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndëvështrimi në qytetarë. Po më parë, dofto e regjim të transmitoj një blok informacion e shtetjera dhe rikthemi pas tajnë së rishë së bashku në studio.